Et vous savez aussi ce que certains ont dit, un peu vite. Por ju si edhe unë jetojmë në Shqipëri dhe gjithë kemi parë se çfarë kanë thënë disa persona pak me nxitim. Et c'est pour ça que j'étais contente d'être interrogée par vos collègues à Elbasan et par vous aujourd'hui. Prandaj edhe më bëhet qefi që mund të përgjigjem pyetjeve të kolegëve tuaj në Elbasan për Atsadites dhe sot këtu në Korçë. Atëherë, sot në orë janë takuar presidenti i Serbisë, presidenti i Maqedonisë dhe kryeministri i Shqipërisë. Pa kërkohet një mini Schengen ballkanik. A ka një koment ambasadorja e Republikës së Francës në Shqipëri? Non, parce qu'à ma connaissance, la réunion se poursuit. Jo, sepse me sa diun mbledhja takimi i tyre vazhdon në këtë moment. Vous savez, on ne peut pas prendre position sans savoir de quoi il retourne. Nuk mund të kesh një opinion për diçka të cilën nuk e di qartë se çfarë është. Et c'est une analyse qui doit être faite à tête reposée en voyant les textes et aussi la réalité. Është një analizë mund ta bëjmë vetëm pasi të mund të konsultojmë ato vendime që merren dhe pasi situata të jetë qetësuar. La coopération régionale et renforcer la coopération régionale est de toute façon bienvenue. Sidoqoftë forcimi i marrëdhënieve dhe shkëmbimeve mes vendeve të rajonit është gjithmonë i mirë pritur. Et je pense que c'est ce qui inspire les organisateurs de cette réunion à Ohrid. Dhe mendoj që ky është edhe frymëzimi i bisedimeve sot mes bashkëbiseduesve në Ohrid. Alors, il y a eu une façon de la présenter en parlant de mini Schengen. Ka qenë edhe fakt një mënyrë e caktuar e paraqitjes së saj duke folur për një mini Schengen. Moi, je vous renvoie à ce qu'est le code Schengen qui comprend plusieurs centaines de pages. Do doja thjesht ju kujtoja se kodi Schengen është shumë i gjerë dhe është përbërë pak në disa qind faqe. Donc, je crois qu'on ne parle pas de la même chose. Besoj që nuk bëhet fjalë për të njëjtën gjë. Donc, il ne faut pas opposer la marche naturelle des États des Balkans occidentaux vers l'Union européenne et ces initiatives qui sont bienvenues en soi de renforcer la coopération régionale. Sidoqoftë nuk ka pse të kundërvejmë rrugëtimin të Shqipërisë dhe të Bashkimit Evropian dhe vendet të Ballkanit kundër një iniciative rajonale e cila për ne është gjithmonë e mirëpritur. Voilà, je vous remercie de votre fidélité et je vous dis à demain en espérant que vous serez des nôtres pour une nouvelle très belle cérémonie en très bonne compagnie. Ju jap takim për nesër, shpresoj që do vini të ndiqni përsëri një ceremoni vërtet shumë prekse dhe të bukur. D'abord, je vous remercie de votre question et de votre présence, toujours fidèle à Korça. Së pari desha të ju falenderoj për pyetjen dhe për pranimin tuaj që jeni gjithmonë besnik në aktivitetet që organizojmë në Korçë. Et je vous renvoie à ce que le président de la République, M. Emmanuel Macron, a dit à ce sujet. Do doja të përsërisja thjesht atë çfarë tha dhe presidenti i Republikës zoti Emmanuel Macron për këtë çështje. Donc l'idée c'est de prendre l'initiative pour essayer d'aborder autrement le fonctionnement de l'Union européenne. Ideja është që duhet marrë iniciativa në mënyrë që të përpiqet të gjetë një mënyrë re e funksionimit të Bashkimit Evropian. Donc ça vaut pour les États membres actuels. Kjo është e vlefshme si për antarët që janë tashmë vendeve që janë tashmë antarë të Bashkimit Evropian. Dans un contexte très délicat qu'on mesure mal, je pense, en Albanie, qui est lié au Brexit. Një kontekst i cili në Shqipëri ndoshta nuk kuptohet aq drejt sa duhet dhe që ka të bëjë me Brexitin. Et puis ça vaut pour les futurs États membres. Dhe është po ashtu e vlefshme edhe për vendet e ardhshme anëtare. Et votre question dont je vous remercie est l'occasion de redire une fois encore solennellement ce que le président de la République et toutes les autorités françaises ont dit, à savoir que les États des Balkans occidentaux, dont l'Albanie, ont vocation à adhérer. Ju falenderoj për pyetjen dhe desha ta përsëris edhe një herë në mënyrë solene, siç ka thënë edhe presidenti i Republikës Franceze, zoti Emmanuel Macron. Ai ka thënë se vendet e Ballkanit Perëndimor, në të cilës është Shqipëria, kanë vokacion të jenë të ardhmen pjesë të Bashkimit Evropian. Me pak fjalë, Franca nuk është kundra pranimit të Shqipërisë, pra do të thonë nuk është kundra zgjerimit.
Donc la France n'est pas contre l'élargissement, contre l'adhésion de l'Ukraine. Mais la France n'a jamais été contre. Franța Scacinas nije contre. Il y a eu des interprétations par certains qui ne correspondaient tout simplement pas à la réalité. Ka pasur thjesht disa lloje interpretimesh nga disa njerëz të caktuar, interpretime që nuk korrespondojnë aspekt me të vërtetë. Il y a encore quelques jours à Elbasan, vos collègues m'ont interrogé et je leur ai dit, je peux le dire en albanais, porta e hapur. Para ca ditësh edhe në Elbasan më bën kolegët tuaj të njëjtën pyetje dhe po ja them në shqip dera është e hapur. Donc cela veut dire deux choses. Kjo do të thotë dy gjëra. Premièrement, que les réformes doivent absolument se poursuivre et se traduire dans la réalité, concrètement. Duhen dy gjëra, duhet së pari që reformat të vazhdojnë dhe të kenë rezultate konkrete. Parce que ça ne suffit pas d'adopter des textes, il faut qu'ils soient appliqués. Nuk mjafton të miratohen ligje, duhet patjetër që ato të zbatohen. Et ça suppose une volonté politique de tous, pouvoir en place et opposition. Dhe kjo kërkon një vullnet politik të gjithë palëve, si të qeverisë ashtu edhe të opozitës. Ambassadore,